Mustaf Grainca është emëruar zëvendës ministër i financave në qeverinë e Kosovës. Grainca, që është antar i PDK-s në Felizaj, zotohet se do të punoj me përkushtim të lartë dhe nuk do të harroj qytetin e tij. Grainca, i cili gjatë pushtetit të kaluar lokal ishte drejtor i financave, thotë se përvojën e tij në këtë fushë do ta praktikoj me përpikri. Përgjegjësi e re që unë tashmë kam pranuar, duhet falenderoj të gjitha strukturat e partizë demokratike në nivellit qendror që më kanë besuar që unë t'jem në pozitën e zëvendës ministrit të financave. Kam kërkuar për mesyrë që në rrasë se do të mund besohet një pozitë të tjilë, atër le tjetë që ministria e financave, sepse mendoj dhe besoj që në këtë resorë mund t'jep kontributin tim në lëmin e financave, të ndimoj ministrit, ndimoj edhe zhvillimin gjitha politikave të ministrisë financave në favor të ngritjes miqësjenës përgjithshme shtetare duke realizuar të politika fiskale në nivel vendi. Andaj unë besoj që... Grainca thot se nga kjo pozit do të mundohet maksimalisht që t'i ndimoj Ferizajt për projekte e buxhet, pavarësisht se kush do t'jetë kryetar komune. Do të tregoj një performancë qëlqyr në këtë pozit dhe mënoj që do të ndëroj edhe qytetin tim, komunën time, dhe gjithsesi do të mund të t'jap ndim të konsiderushme zhvillimit qytetit tim, po edhe në përgjithësi të komunat Republikës së Kosovës, varësisht prej kompetencës që do të kemë në këtë pozitë të re të qeverisë. Si të ndihmohet financiarisht komuna, zhvillimin e projekteve kapitale, rritjen e buxhetit të komunës, konform gjithmonë asaj që afron dispozitat ligjore në fuqi, dhe unë besoj që nuk do të ketë diferencime, sa i përket si zëvendës ministër, ashtu si që edhe komunën tim dhe të që edhe komunën tjera, por unë shumë besoj se komunë e Frizaj do të ketë përfitimet të projekteve të ndryshme në financimit shtesë të projekte kapitale e kështë më rohë. Dhe thamë edhe njerë, unë e dua komunën time... Pambarësisht se kush është kryetar. Antari i PDK-s Mustaf Grainca aktualisht është këshilltar në kuvendin komunal të Ferizajt.